Ai ish mu të njëkë Sabitin e këta me kerr. Po na s'e kena po këtë. Sabit Gecin. Sabit Gecin. Edhe helikopteri të orë kështu, veç se për kemulin, edhe të gjuaj me meteles. A ditë në rastin e Likoshanit, kum pas musafir, edhe hajtë thash, dul mi përcjell në Nagip Mehmetin, dula mi përcjell edhe hajtë tu shku udhës për Prelevc. E qova dhe dikun, u zajta me dëshuk, ishin kohë të mjellë të rëshon, me një farë mujnë e mi kërnisë me dë, e ka, ku po shkon e valla, thash jam të e përcjell. Edhe na pa ditë që është të liftu atje në Likoshan. As s'kena po helikopter, na ora dërzhavës të ecë. Edhe këta që janë kohë të mjellë tërshona, grun, tërshon, nuk e, po tërshon, janë kohë të mjellë, as ta se kanë po, se kanë një helikopter, as krizmat, edhe të ecna. E sa aty për herë të parë kum gjumë me llavoq. Kështu kur me llavoq po. gjumë s'kam, atë kështu i shkon interesant, kështu kur dolën aty letrat. Se po këty të armë, po me llavoq kur. Edhe tash tu ecë në rrugës, tu u kthye në se boll shkova, kur një unë me një lodë një Istref Rexhepi i Prelevcit me kertor. Tha e min, tha kesh, tha të shtëpia, tha më lyp, tha, po më kallzoi, tha gruaja, tha që jeni dol. Tha është diçka, tha në Likoshan, tha u bun, tha se do krizma, tha po njën. E u bërë kung, aty su nishin, se na ishim për jashtë. Edhe tash, hajtë tash po kthejna për marrore, se në veç altinë e kum pos. Ai dhe unë ka pos, altinë edhe automatin. Tash, kur hypëm kerr, po dojna me ecë për Prekaz, ai dhe unë po ma ban, tha për qenë, tha di dikun, tha më lemni, tani tha kthejni, tha mbledh të qysh çfarë është u bo. Okej, jena nisa njëna për Likoshan, na të shku për anejna, helikopteret orë për knejna. Edhe na po shkojna me kerr, helikopteri veke kështu, edhe ta shku afru fort nga atë helikopteri, pja bëja atina ti dorë, thash ktheja më, thash se apë helikopterin, se na se dishëm që është të bon të ka din. Helikopteri veke kështu, ai ish mu të njëkë Sabitin e këta me kerr, po na se kena po këtë, adin. Sabit Gecin. Sabit Gecin. Edhe helikopteri të orë kështu, veç se për kemulin, edhe të gjuaj me meteles. Tash është një shtëpi nën poshtër, ku i ka ro kerr, me kerr si ka ro zidit, asoj si qëtura që au komo, me thonë janë 150 metra, është një shtëpi nën poshtër, që aty e kena kthy në kerrën për mu kthy për knejna, për Skenderaj. Edhe u dolë në Gipe, për me gju, se janë nisa i tani me gju, se tash kur i ro, ai, tash nëse kena ditë që i ka ro kerr, me kerr. Ose dishëm që konë të ukë, se thejra të mëdhoja, edhe tash ai të gju me meterlez, për helikopterë, u, e po shumë, kështu ish lidha i me ka ish ai polici. Edhe qashtu, edhe tash u dolë në Gipi me gju me automat, edhe kum ko për qofë, tash të djarë, tash të japë, sa gruja, thëmija, këtu na bërë si ishin konë, gratë në hije të nejtë. Të japë, tash sa gruja, tash i morëm qofë, edhe jena kthy, kur jena dolë, tash, ku janë kovurët të dëshmurën në Polac, tash që kena ikë për ato të kena qunë në Mërinë, jëm zatejt me Ademin, me Nëradin Lushtokun edhe me Ilir Lushtokun, në ura së do gjallë. Edhe po ma banë, e me tha çka u bo, thash vallohe, thash qështu, qështu, thash po thujnë, thash helikopteri orë dhe në filan ven, thash orë dhe qështu, edhe pikazi që shka ndodhë rosti, ku po shkën, thash vallohe, po shkej, thash për marrë orë me, thash se veç mal ti, ane, por thash shkë, tha tani zatejtëm, tha dikën. Thash helikopteri, thash dhe në qitë ven orë, thash çka u bo aty në tukë, thash nuk e di, se se jena afru me këqyrë. Okej, edhe na jena shkua, na jena i kom marrë armët, jena kthy për apet për Prelevc, kur jom kthy tani së dytë herë, tani kur jena shku të shtëpia e kena po kerrën, e kena po gjakën, e kena po aty, tani e ditëm që diçka u bo, aty, po kush u plagu, s'e kum ditë.